Pas zbatimit në rajonet e Pollogut dhe Resnjës, edhe zyrtari zhvilloi implementimi i projektit Qasje Lider të BE-s në rajonin e Pollogut. Projekt që realizohet si bashkëpunim me USAID-in në suazat të projektit për zgjerim të bizneseve të vogla që bashkë financohen me qeverinë zvicrane. Me këtë projekt do të mundësohet bashkimi i sektorit publik dhe privat në formimin e grupeve lokale për veprim. Në restorantin La Terasa në fshatin Vërtok edhe zyrtarisht u shënua fillimi implementimit të projektit Qasje Lider të Bashkimit Evropian në rajonin e Pollogut, projekt ky që realizohet në suazat të projektit për zgjerim të bizneseve të vogla nga ana e USAID-it dhe që bashkëfinancohet me qeverinë zvicrane. Me këtë projekt do të mundësohet bashkimi i sektorit publik dhe privat në formimin e grupeve lokale për veprim me pjesëmarrje të përfaqësuesve të qeverisë, organizatave jo qeveritare dhe bashkësisë së bizneseve. James Stay, drejtori i USAID-it në Maqedoni, nënvizoi se qasja Lider është më efektive, kur qytetarët të sferave të ndryshme i bashkojnë forcat duke kuptuar bashkarisht se zhvillimi ekonomik nuk është domen ekskluziv i disave, por përgjegjësi e të gjithëve. To be able to support the creation of the Leader and the program and the local action group program here in the Polog region. USAID e mbështet këtë projektin Ladder, i cili ka për qëllim zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Qëllimi jonë dhe synimi jonë është që të mbështesim sa më shumë palë të interesuar, palë kompetente, të cilët do të menaxhojnë projektet dhe do të kontribuojnë për zhvillimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Zëvendës ambasadorja e Zvicrës në Maqedoni, Catherine, deklaroi se shteti zvicran në vazhdimsi ka asistuar financiarisht dhe teknikisht në realizimin e projekteve që synojnë avancimin e proceseve dhe jetës shoqërore. To be here today when the initiative for the launch, for the initiative of the implementation of the leader approach starts in the Polog region. Ne si ambasade e Zvicrës e mbështesim këtë qasje Ladder, gjegjesisht qasjen nga poshtë lartë dhe inkurajojmë të gjithë qytetarët që të ndërmarrin iniciativa për zhvillimin e projekteve dhe për realizimin e të njëjtave. Përmes qasjes Ladder ne i inkurajojmë të gjithë organizatat jo qeveritare, shoqatat civile që të aplikojnë në projektet të ardhshme të Bashkimit Evropian. Me këtë rast u bë edhe prezantimi dhe zbatimi i qasjes Lider të Bashkimit Evropian, duke vënë në dukje se kjo metodë paraqitet si formë e veçantë në politikat e Bashkimit Evropian për zhvillim rural dhe është një kompetent e rëndësishme e politikës së përbashkët butësore të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Проектот за експанзија на мали бизниси успешно работи веќе 3 години во Република Македонија и успешно го спроведува Лидер пристапот во Пелагонискиот регион како и североисточниот регион во Република Македонија. Лидер пристапот е практично отварање на нова врата со кои што локалните заедници ќе може да пристапат до европските фондови. Европските фондови, кои што знаеме многу често се неискористени токму заради тоа што нема соодветни структури на терен кои што може да пристапат до истите. Токму затоа проектот за експанзија на мали бизниси работи со локалното население, а од денес и во Полог со сите 9 општини и со сите 9 градоначалници на отварање на јавно-приватен диалог преку кој што ќе може да се формираат локални акцијски групи како невладини ентитети кои што во иднина ќе може да пристапуваат до средствата кои што Европска унија ги има за развој на локалните рурални средини. Përmirësimi i kushteve për jetesë të popullatës në mjediset rurale të Pollogut është synimi primar që më tonë të arrihet përmes realizimit të këtij projekti.